A je mirë? Qesh, se si plaka. Bindë shek. E zot. Rumi qëto ma. Nëse më habit. Në qëto kohë. Qëtas. Qëto pitho. Zotit pi lutna. Në më shpirtin me kallajllëk. Hinjat dhe dhe që që vetë fëtuhet më që një boj ka shërë po. Ku më mund? Po moj zoti për mi fke. Jo me që. Dhe vladë në kanë dhe. Burrin ka dhe që një zatë vjetë në shtama tepër. Jo, ja, më ka këqy si së dysin. Ah, kur së më ka thonë që s'kemi me ju fëmi. Kur së më ka, s'ma ka prish. Flue, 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 flue. Se s'na zoti me ma dhonë një evlat, Ti marrin, nuk dashti. E si marrin, një që kje i gjatë. Na ka pa dhish në në re, lahus. Pes na ka lonë. S'di, që bëni Ahmet. Në pranojnë që të bli, në sot ërnaj. Se më la e mërzi. Ma shumë bajtë si po. Po, hinat din din me zotin. I ka fshërë bukë më Pësilën, bashka dush, ojtë më qumi bo, e huj, ladhë që ku pasëm kanë shku, dhe njoni edhe sut. Që të vetëm i u konë, Ja, faleminderit për jush, që më qërni më bëni. Mirë se erdhe. Qysh je, je mirë. Je mirë. Qështu, si plakët, si të... Këto të në të mirat janë. Gjendja mirë, veni mirë, të në të mirat këtu janë. Jam e Gjakovës. O. Faleminderit, se më kanë këqyrë. Një gjë e keq, një gjë e keq. Keq nuk jam, po jam mërzi. Hina dil dit hulla. Qatë më silë ma bishi. Sa i kish në kom s'kom nejtë në shpi, te këta ma shumë, në paraqja, në pëqine, po U smuna, u rrëzova dy herë, e theva ku. U bona operacion. Pi operacionit me ta qështu. Shumë mirë se jo pak. Mirë se ke ardhë. Mirë se ju gjej. Inshallah ki shnetin. Inshallah, edhe ti inshallah me shnet e me bërë. Që të etë një ma zoti me na këqyrë njeve. Jeni ma të Amin, amin. Me në këqyrë. Për zotin gjithë që unë e hu. Ai ju ndihmon juve neve me na ndihmu. Prap po kthehem në një thonje të dashurit tonë, ku na thot para se me bo një vepër, qite dorën në zemër. Nëse është e mirë, me ta bo ty, bëne. Nëse s'të vjen mirë dikush me ta bo ty, atë vepër, mos e bën. Me qit dorën në zemër, me konë venin e tyre, në këtë moshë të thyer. A din çfarë mirësie është kjo shtëpi që e keni bo ju, o donatorë të nderum. Me i largu prej vetmisë në katër mure me kushte të rona, Me kriju një vend 24 orë shërbim. Zoti kurrë mos ju humb, Zoti ju shpërbleftë.